Edhe pse shumë shifra janë kundër qeverisë, zëvendës kryeministri Niko Peleshi e shikon me entuziazëm situatën ekonomike, madje edhe atë politike në Shqipëri. Në një analizë të punës së qeverisë, i ftuar në emisionin Debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku, numri 2 i qeverisë, çdo dështim e lidh me situatën që e mori qeveria e majt punën në dorëzim, dhe çdo detaj pozitiv e lidh me punën e mirë të qeverisë. Kur gjykojmë një qeverisje, besoj që duhet ta gjykojmë në raport me atë që trashëgoi dhe në raport me premtimet dhe angazhimet e veta. Nuk mund të themi që 100.000 biznese të vogla, të cilat përfitojnë 85.000 prej të cilat përfitojnë zero taksa, pra zerimin e taksës biznesit, dhe 15.000 të tjera për gjysmimin e taksës biznesit, nuk mund të themi se janë më keq se sa ishin vitin e kaluar apo 2-3 vite më parë. Nuk mund të themi që 170.000 vende pune të reja apo të formalizuara nuk janë më mirë se sa para një viti apo para dy vitesh. Nuk mund të themi që 165.000 studentët shqiptar nuk janë më mirë tani se sa ishin më parë kur studionin në një sistem arsimor i cili, si që thash, ja kishte ullur totalisht vlerën diplomës. Apo ata pensionist të cilët deri dje nuk merrin asnjë lek, ndërsa sot marrin një pension social prej 67.000 lek. Do të shënohet si rast i rrallë në historinë e shtetit shqiptar, që numri 2 i qeverisë realisht ka ndërtuar mbledhje qeverie, mundësi të cilën paraardhësit e tij nuk e kanë pasur. Do të thënë ju e keni drejtuar, unë kam drejtuar disa herë. Sa pavarësisht numër, po më shumë se 10 herë mbase. Por ditët e fundit ish kryeministri Berisha i trazoi mirë ujrat kur publikoi një lajm sipas të cilit kryeministri Rama kishte goditur në zyrë zëvendësin e tij Peleshi. Ja përgjigja e Peleshit. Këto lloj shashkash bëhen nga Berisha pikrisht për të na futur të gjithëve në lodrën e vet. Tani ai thon plakur si fëmia. Ka lodrat e veta. Kto janë armët e veta të fundit politike. Me sa duket arsenali i armëve të fundit është ky. I këtyre lloj thashë themeve. Po këto janë armë që nuk prishin punë.